Jemi rikthyer sërish në studio. Unë në fakt e nis ditën duke pyetur Esmeraldën të Grimni, se aty takohemi fillimisht, që si do të jetë dita sot. Dhe sot kam një ditë që marr vendime? Po, është e vërtet. Vetëm dashi merr vendime sot? Dashi merr, më në fund sot dashi e mbledh mendjen për shumë gjëra. Nuk është më i dyzuar mes kësaj zgjedhje apo kësaj zgjedhjes tjetër, dhe është më i vendosur. Ndoshta ka të bëjë hëna në një shenjë, domethënë që shkon me dashin. Asnjëherë mos prishni atë që mund të zgjidhni. Po, kjo është këshill shumë e mirë, po. Gjithmonë mund të largojmë nga mëkati një njeri që jeton dhe përpiqet. Gëte, më pëlqen kjo shprehje. Kjo është një shprehje shumë e mirë sot për shenjën e demit. Asnjëherë mos prishni atë që mund të zgjidhni. Sepse po ja do shikojmë tek do ta themi konkretisht. Mirë, Dashi sot vendos edhe për Luanën, se kam sa vendime për të marrë. Dashi sot vendos mbi ato gjërat të cilat më përpara nuk ndjeshte i sigurt, nuk ishte qartësi, nuk shikonte dot se çfarë mund të ndodhi nëse zgjedh këtë, kush do jetë pasoja. Kështu që tani Dashi do jetë më i mbledhur edhe më i qartë me veten e tij, edhe është moment sigurie, është shumë e rëndësishme, të jep shumë harmoni brenda vetes, kështu që është ditë pozitive. Po mirë, normal. Është si fundi i një situate të paqartë, domethënë për ty. Më vdes të vot pikant bie. Mirë, për Dashin, në përgjithësi kur themi Dashin, po. Në përgjithësi si është, po. Dashi, Luana. Një dash tipik. Në përgjithësi si është energjia? Energjia është e tillë që njerëzit duan të po përpiqen që të dëgjojnë vlerësime për punën e tyre, do të them. Po, domethënë unë edhe ti edhe të gjithë po përpiqemi që të bëjmë më të mirën tonë në situata të ndryshme, në punë të ndryshme, marrëdhënie familjare, profesionale, sido që të jetë. Të vinë mesazhe pafund, që besoj se s'të mungon fare kjo pjesë. Sot është ajo dita kur vërtet njerëzit e ndjejnë të nevojshme ato, domethënë, mbi shpatulla. Bravo qoftë. Ke punuar shumë mirë. E shikon edhe Landi pas kritikave nga një pjesë e mirë shikuesve se muzika në sfond është shumë e lartë kur japim horoskopin, e ka ul fare sot bazën. Po. Bravo Landi, shumë faleminderit. Mirë, okay. Demi. E di që e ka me qef Demi, po do ndalemi edhe një herë tek Dashi. Ka ndonjë gjë tjetër për të shtuar për Dashi? Jo, kjo është ajo është një shumë gjë tjetër. Venitje e mjegullës, domethënë që qëndron në kokën e tij dhe nuk e lejonte që të merrte një vendim saktë. Merr vendime drejta apo ja fut kot? Me siguri që po, sepse është një vendim që e merr kur është e qartë pasoja e mundshme. Kështu që prandaj nuk e ka marrë dot më përpara. Demi. Demi sot do e ketë ditën shumë interesante, sepse do arrijë të zgjidh situata të cilat më përpara ishte në një farë konflikti. Edhe nëse nuk ishte konflikt, tamam, i thënë me gojë, po ishte ndonjë hatërmbetje me njëri tjetrin, ndonjë ftoje, ndonjë pakënaqësi, edhe pa shprehur ndaj sjelljes, ose mund të duket se pritshmëritë që kishte nga ai personi ai personi tjetër nuk e arriti dhe u ndjesh gënjur, ose kundërta një person që e ndjen këtë gjë kaq si Demit. Edhe sot është një nga ato ditët ku do bëj paqe në këtë situatë, ose do gjej një zgjidhje, ose zgjidhja do jetë paqe, ndosë paqes ose harmonisë. Kjo është pozitive. Pra që nga ditë zgjidhjesh për të gjitha shenjat, sot, binjakët. Këta e zgjidhin me njëri tjetër. Po, ato do zgjidhin konfliktet. Ndërsa Demi merr vendime. Binjakët sot do e kenë pak më të shtrënguar buxhetin, në sensin që do e shikojnë që ndoshta do i duheshte që të shpenzonin më shumë, ose diçka që tashmë domethënë shijuan, mund të jetë shërbim ose produkt që blen, kushton pak më shumë se ç'e prisnin, sidomos nëse janë shërbime, nëse është ndonjë tur ose ndonjë udhëtim ose gjëra të ndryshme. Edhe për këtë arsye sot do ndjen më të mbrapsur më të tërhequr në shpenzime, edhe gjithashtu fitimet financiare sot do jenë pak më të zakonshme, jo shumë të theksuara, përkundrazi domethënë. Ata që merren me shitje sot, nëse mund ta bëjnë, po, ata që në dyqane kështu dhe punojnë, jo, për shembull, ta bëjnë. Po, jo tërësisht, por nëse mund të bëjnë një pushim më shumë, nuk do humbasin ndonjë gjë shumë të madhe, është dita e tillë sot. Gaforja. Për gaforën është komplet tjetër gjë, ka një mirëqenie financiare sot të theksuar,
Po, më shumë shqitje, më shumë edhe mund të fitoj ose të gjej një burim të ardhurash i cili do i shërbej për një kohë shumë të gjatë. Do të thonë, do jetë lajm shumë i mirë që të fitoj, do të thonë, ose në momentin që gjen se si të fitoj më shumë të ardhurat, sepse këto do i zgjasin për shumë gjatë. Ose mund të gjej një punë që është shumë e mirë, ose do nisni sipërmarrje që është ide shumë e mirë. Ose ata të cilët janë beqar dhe do njohin dikë sot, mund të njohin një person, femër ose mashkull, që është financarisht shumë mirë. Që që po. Edhe njohi edhe financat mira, kalojmë tek Luani. Po. Luani sot e ka gjithashtu ditën shumë të mirë, thjesht nuk e kupton se ndoshta nuk ndjet, nuk e vlerëson të mirën që ka shumë. Është deri diku i ndërgjegjshëm për atë, por nuk ndihet shumë i kënaqur, i duket se yllin që ai dallon që i shkëlqen në ballë, le të themi se luanët janë pak kështu. Ata e dallojnë vetë vetbesimi i jashtëzakonshëm, po shumë pozitiv se ja bën zemër shumë të mirë, nëse nuk e teprohet, nëse nuk kalohet në arrogancë, po sot duket sikur nuk e shohin atë gjën tek vetja, domethënë. Ose nuk e shohin që rruga që po zgjidhin faktikisht ose që po ecën, po i çon diku në një vend të mirë, në një vend pozitiv, edhe unë shoh shikimin tënd, edhe por që duhet ndihen të sigurt. Vendi që Esmeralda duhet ta kuptoj që është në rrugën e dur dhe është duke punuar me njerëzit e dur. Edhe po që luanët mjafton të kenë besim. Po qartë, kalojmë tek Virgjëresha. Virgjëresha sot është një ditë shumë, le të themi, pasionante, po jo në aspektin romantik, por në përgjithësi, një person shumë më dinamik sot, ata cilët merren me art do e gjejnë veten shumë tek ajo që prodhojnë, do ndihen shumë produktiv, ata cilët janë marrëdhënie romantike do e shijojnë shumë, do jenë shumë më intimisht të lidhur me partnerin ose partneren, është ditë shumë e ngrohtë, domethënë, po. Jemi tek shenja e radhës, kemi kaluar tek peshorja, gëzuar ditëlindjen e gjithë peshorëve. Gëzuar ditëlindjen e peshorëve. Mos harronim. Po, peshorja sot e ka ditën pak të ngrirë, domethënë e ka shumë vështirë që të vendos, është e kundërta e dashit. Ashtu siç është e kundërta e dashit edhe në parashikimin e ditës ashtu domethënë nuk ka, e ndjen veten fare të shumë pasive, domethënë e ka shumë të vështirë që të bëj diçka më shumë, projekti që jepet se mezi është shtyn deri në fund, ose nëse është shtyn me i far frikë, me i far nervozizmja, a do pëlqehet, edhe ndoshta kjo është arsye pse e bën ngadalë, po. Edhe për këtë arsye do mund të dëgjoj ndonjë ankesë, diçka të tillë, ose thjesht do ndihet pak kënaqur nga efikasiteti në punë, por që është vetëm për ditën e sotme. Mirë, jemi tek Akrepi. Akrepi sot do ketë një ditë të tillë që nga njëra anë do dojë që të merret me çështje të shtëpisë, me çështje që lidhen me familjen, me ndonjë, domethënë, detyrë që mund të ketë vënë familja ose një afërm, dikush i besuar, dikush i afërm, e nga ana tjetër me një dëshirë për të marrë me veten, e cila duket se nuk po ja gjen kohën, momentin, edhe mund ta ketë, domethënë, të vështirë që të ndihet i rehatuar kudo që të shkojë, edhe nëse shkon ja bën qefin vetes sot, po se ndoshta duhet t'i bëja diçka dikujt, edhe nëse shkon ndihmon dikë që të bëj diçka, duket se po unë kështu ngela pa realizuar atë, pa përfunduar atë gjë që kisha dëshirë të bëja për veten. Kështu që është ditë që vetëm nga fundi ditës do e shikoj që çfarëdo lloj zgjedhje që të ketë bërë, ka qenë e duhura sepse i ka mjaftuar shumë kohë për të bërë edhe gjën tjetër, po. Shumë mirë. Jemi tek shigjetarin. Shigjetari sot Gjeri nga çunat tanë që është shigjetar, ndërsa po të prisnin më tha në një gjë Esmeralda të grimës kemi ditën sot. Po, për shigjetarin sot është mund të jetë pak më pesimist se zakonisht, pak më i zmbrapsur, ndoshta ndi një lloj frike, një lloj. Ndoshta sepse Jupiteri po prek një pjesë shumë shpirtërore të tij, edhe është shumë intensive, edhe nëse përgjithsisht njerëzit nëse nuk kanë informacion për shumë mbi këtë pjesë të jetës ose të vetes, ose nuk kanë shumë njohje mbi veten, tremben pak, edhe kur vjen momenti për të parë se si duken gjërat përreth, i duken të mjegullta, edhe është ditë e tillë. Por që është thjesht një ditë është kalimtare, po. Mirë, jemi tek shenja e radhës, kemi kaluar tani tek Britsjapi, kam përshtypjen. Po, Britsjapi sot e ka ditën pak më të ngarkuar se zakonisht,
Por përveç se që është ditë e ngarkuar, është edhe ditë kur shikon edhe analizon nëse ato ndryshimet që ka bërë i pëlqejnë ose jo, domethënë mund të ketë patur një ndryshim të madh dhe ky mund të ketë mund ta domethënë është ditë analizimi, po. Kemi më shumë një bricap që analizon, sidomos lidhje me sidomos lidhur me gjërat që zotëron, me zotërimet e shtëpisë, me atyre që trashëgon, atyre që janë dhënë gjëra nga familja, edhe aty do ketë analiza, ndoshta do vlerësojnë si ti domethënë të nxjerr më të mirën nga gjërave që kam ose si të shfrytëzoj një kapital për diçka të. Por është ditë e mirë për të bërë analiza dhe jo për të marrë vendime. Okej. Për të gjithë bricapët që shijojnë jetën, analizat lejeni për një moment dytë. Mirë apo jo? Sot bëjnë analiza dhe shijojnë jetën ditën tjetër. Po. Sot është pjesë e natyrës të bricapit, është shumë e vështirë. Që të bëj analiza gjithkohon, jemi tek ujori. Ujori sot është pak, nëse ka dashur që të planifikoj një udhëtim, të lëviz diku, të bëj ndryshime të mëdha, sot nuk është dita kur duket se kjo dëshirë duket se po zhvillohet, po progreson që të realizohet, domethënë. Është pak ditë pasive për ujorin, ashtu siç ishte për shenjën e peshorës deri diku, po peshorja kishte vendime tek pjesë të brendshme, po ndërsa ujori ka të bëjë me lëvizshmërinë, po, edhe përveç kësaj, mund të duket se finalizimi i një situate, një projekti, nuk po vjen akoma, nuk është përfunduar akoma, ka akoma punë, mund të gjej që ka pasur nevojë për rishurtime, për rregullime më përpara dhe ta shikoj sot këtë gjë, domethënë që pas kam akoma punë për të bërë. Mirë, jemi tek shenja e fundit tek peshqit. Po, peshqit sot do e kenë ditën shumë interesante, sepse nga njëra anë do kenë mundësi që të zgjidhin konflikte dhe të zgjidhin situata të cilat sa në momentin e parë që përfshihen në një situatë kur duan që të zgjidhen, domethënë në zgjidhjen e situatës do shikojnë që do dallojnë kleçkën, edhe kjo kleçkë mund të jetë diçka e cila mund të ndihmojë që të zgjidhë dhe situata të tjera. Domethënë zgjidhja është si domino, bie një gur, bie edhe gjithë tjerët, por në këtë rast është si thua ngrihet një sikur shkon mbrapsht ajo videoja që regjistron ato rënë dominove, ngrihet një gur dhe ngrihen edhe gjithë tjerët. Mirë. Ishte shumë nice që ishe këtë mëngjes me mua, me zi pres që të jemi sërish nesër në mëngjes, rreth orës 7:10 për të bërë edhe parashikimi për të premten, por edhe për javën. Të gjithë ju të cilët na ndiqni, unë e di që jeni mësuar tashmë dhe shkruani pa pushim Esmeraldës në faqet e saj, harta astrologjike në Instagram edhe horoskop në Facebook, por sigurisht dhe në faqet tona në Instagram dhe në Facebook të 7:05. Vim pa shumë mesazhe? Po vim mesazhe dhe djerë. Mirë, më vjen shumë komplimenta. Ato që më dërgove dje kishte shumë komplimenta.